Përshëndetje për të gjithë ju. Pozdrav do svi te vas. Ishte një takim mjaft konstruktiv. Imavme Urova dosta konstruktivna sredba. kryetarin e zgjedhur Mu čestitav na izbranjet predsjedatelj të VMRO DPMN-s. na VMRO DPMN Biseduam na izborima. shumë çështje që kanë të bëjnë me aktualitetin në Republikën e Razgovaramo okolo Maqedonisë, mnogo prašanja koje što je zasekaat aktualnost u Republika Makedonija, edhe më gjerë për rajonin. no i poširok i za regionat. Këmbym mendime për mendimin tim. Razmenivme mišljenja, spored moja procenka, na mnogo konstruktivan način, Euroatlantike. vo vrska su euroatlantskite procesi, Reformat e domosdoshme që duhet isto tako i za neophodnite reformi koje što mora da gi biseduar završime vo zemljava. situatën politike. Razgovaravme okolo političkata situacija. Interesi tona është që Interesot na двете наши партии shteti ynë duhet të jetë sa më stabil, za našата država da bude što je možno postabilna, të kemi përparim në drejtim të reformave. da imame napredok vo pravec Është na interes implementiranje na edhe i reformite shumicës, edhe To je od i interes. opozitës. i na mnozinstvoto, no i od opozicijata, Të krijojmë klimë për investime, da kreirаме pozitivna besim te klima za qytetarët investiciji, që kako i mund të doverba jetohet kaj građanite da edhe ka në može këtë vend. da se žive vo ova zemlja. Si dhe ndam mendim të përbashkët që duhet të vazhdojmë komunikimin. I razmenivme mišljenja da ka treba da продолжиме za komunikacijata strategjive të Vojvodina përbashkëta, za pozitë, opozit, izgradba na zajednički Për të përparuar poziciji kako vlasti i të opozicija rritet za da besueshmëria napredува mes našta të zemlja, komuniteteve tona, mes do verbata qytetarëve pomeđu maqedonë, našite zajednici isto taka da se popravi, pomeđu Shumë e Albancite i rëndësishme. Makedoncite. që bashkëpunimi I od golem značaj sorobotkata da bide postojana mes partive të pomeđu shumicës dhe partijite atyre të opozitës. vo mnozinstvoto i partijite od opozicijata. Da li ima promjena vo politikite na VMRO DPMN so promenata vo predsjedateljството? Unë mendoj që qëndrimet e VMRO-s Ja kanë smetam qenë deka shumë stavovite transparente na në VMRO kongresin DPMN që bea prikažani mnogo transparentno na njihov kongres kao što go održio, no i noviot predsjedatelj, gospodin Miskovski, gi potvrdi tije politike. A është folur për çështjen e amendamenteve? Da li razgovaravte za amandmanite? Mirë, kjo nuk ka qenë takim Ova ne беше të bërë sredba marrëveshje, za dogovaranje. ka qenë takim për urimi, Ova беше sredba por za si čestitanje. çështje është hapur dhe ne kemi No se otvori kako prašenja i mi imame naše pozicije i VMRO ima svoje pozicije. Има ли напредок во приближување на ставовите околу законот за езици? A ka përparim në qëndrimet për ligjin për gjuhën? Ne në këtu parafre. nuk kemi biseduar për Ne razgovaravme za napredok. Da li dobite garanciju od VMRO da kako gi podrži reformskite zakone? VMRO DPMN është Sekako, interesuar për VMRO ligjet DPMN je reformuese zainteresirana za podrška na dhe është reformskite interesuar që të zakone kontribuojë në këto i ligje saka da dade pridones që të jenë sa më të sukses. za da bide što je možno pouspešni. Благодарам.